mos fol me askënd për asgjë, sepse do të të vrasin. Kështu shkruante në hyrën e ditarit të tij, killeri Julian Sinanaj. Kush ishte Julian Sinanaj? Ndryshe, ujku i vetmuar, që mbante shënim çdo detaj për viktimat e tij. Ai njihej një nga hitmenët më profesionist që ka operuar në Shqipëri dhe në Greqi. Julian Sinanaj, lindur në Elbasan në 17 shkurt 1983. Profesioni, vrasës me pages. Jeta e Sinanaj ndryshon në momenti kur familja ti, njësoj si shumë shqiptarë të tjerë, vendosin që të emigronin për në Greqi. Prindrit, të dy me origjin nga Tepelena, vëllai dhe Juliani, lanë qytetin e Elbasanit dhe u zhvendosën në Athinë për të nisur një jetë të re. Por gjërat nuk shkuan dhe ashtë mirë për familjen Sinani. Të përballur me problemet e para, çifti i bashkëshortëve vendos që të ndahej, duke ndikuar tek Juliani, tashmë një adoleshent. I treguar me gisht nga shoqëria që ja klasifikonte si shqiptari me problemet e familjes së tij dhe larg nga dheut, Juliani kthehet në nxënësin më perfekt për mësuesin e tij rus. Me premtimin se do ta bënte vrasësin më të mirë me pagesë, instruktori i tij rus e merr shqiptarin në tutel dhe fillon me zbërthimin e karakterit të tij. Rusi tek Juliani, që jenë një person që mund tjetë një vrasës gjak ftot, inteligent dhe i pavarur. Me perspektiva për një të ardhme të ndritur, Julian Sinanaj përgatit për të përdorë në mënyrë ekselente armët, ishte jaft të qëllonte me të dyja duart, por më rëndësishmja me të njëjtin precizion. Gjithashtu, ishte i shpejt në mbërthimin dhe në zbërthimin armëve, duke shtuar edhe një uri që kishte për ndërtimin e tyre. Pas trajnimit, i ashtu quajturi ujku i vetmuar, pas 15 vitesh punë në Athinë, Pire dhe Selanik, ka kryer më shumë se 20 vrasje apo akte terroriste. Më pas, kur ndjeu se jetën e kishte të rrezikuar, nga ata që kishin qenë klientët e tij, vendosi të lëvizte sërisht. Ai kthehet në Shqipëri dhe gjen stre në Florë, ku do të ngrinte dhe biznesin e tij. I panjohur akoma në treg, por me metodën e tij të sofistikuar për të eliminuar shpejt pa gjurmë dhe gjak ftohtësisht. Sinanajt i shkon në emër aty ku duhej. Për të folur me klientët e ti, a i hapte një adres e-mail. Aty komunikonin klienti dhe porosici, metode pastër dhe pa gjurmë. Fati i atyre që do të binin në dorën e Sinanaj, vendosej në beni@gmail.com. Por kush ishte vrasja e parë? Vrasja e Sokol Veizit, më datë 26 gusht 2012, në orikum të Vlorës. Pagesa, 120.000 euro. Si pas prokurorisë, të akuzuarit Julian Sinanaj për vrasjen e Sokol Veizit i ka ofruar pagesën i akuzuari Andon Mëhilaj, me interesimin e drejt për drejt edhe të Genis Mëhilaj. Andoni i ka ofruar ekzekutorit një tokë prej 1500 metra shkatror në Karaburun, e cila e konvertuar në vlerë parash kap të shumën e 120.000 eurove. Pas ekzekutimit të Sokol Veizit, të kryer nga Julian Sinanaj, Andon Mëhillaj i ka ofruar Julian Sinanaj një apartament 50 metra shkatror në orikum të Vlorës, të cilin Juliani e ka vënë emrin në nënës e tij dhe më vonë në muajin gusht e ka shitur për vlerën 15.000 euro. Në lidhje me këtë fakt, pas verifikimeve të kryera në prokurorinë e rrethit Vlorë,
është konkluduar se më datë 25.0.2013, kjo prokurori ka regjistruar me precedim penal për veprën penale të vrasjes me paramendim në lidhje me vrasjen e Sokol Feizit. Më datë 30 janar 2014, procedimi penal për vrasjen e Sokol Feizit është bashkuar me dosjen e hapur në prokurorinë për krimet e rënda në Tiranë. Pasi kjo e fundit, kishte gjetur prova për autorët dhe motivin e vrasjes Sokol Feizit. Prokuroria ka deklaruar se hetimet e kryera kanë provuar se autorët e vrasjes së shtetasit Sokol Feizi në qytetin e Orikumit në Vlorë janë të pandehurit Julian Sinanaj dhe Ndriçim Gjokona, të cilët për këtë ngjarje kanë luajtur rolin e ekzekutorit dhe ndihmësit për vrasjen e Sokol Feizit. Ndërsa dy të dyshuarit e tjerë, Anton Mëhillaj dhe Genis Mëhillaj, janë identifikuar si organizator, financues dhe shtytës të dy ekzekutorëve të kësaj ngjarje në kryerjen e krimit. Vrasja e Gron Çelës në datë 20 gusht të vitit 2013 në Vlorë. Atentati për 35.000 euro. Nga hetimi në prokurorinë për krimet të rënda, është provuar se ishte pikërisht Julian Sinanaj autori i vrasjes së biznesmenit Agron Çela në vendin e quajtur Kali i Trojës, afër një lokali në Vlorë, në verën e vitit 2013. Nga hetimi, ka rezultuar se në vitin 2013, Julian Sinanaj i është ofruar një punë nga Anton Mëhillaj. Konkretisht, a i ka kërkuar Julianit eliminimin e një biznesmeni vlonjat i cili ishte me shtëpi afër Kalit të Trojës. Si pas prokurorisë, Anton Mëhillaj me këtë biznesmen kishte pasur probleme financiare të nisura në Itali gjatë kohës që të dy kishin qenë në emigrim në këtë vend. Prokuroria thekson se për kryen e kësaj ngjarje, Juliani ka marrë 35.000 euro. Organi i akuzës pohon se Anton Mëhillaj ja ka treguar biznesmenin fizikisht Julian Sinanajt dhe lagjën ku ai jetonte. Biznesmeni banonte diku te Kali i Trojës në një shtëpi 2 ose 3 kaçe. Juliani e ka ndjekur biznesmenin dhe e ka pritur atë disa ditë rresht, derisa i ka mësuar adresën e banimit afër shtëpisë së tij. Hetimi e ka provuar këtë pistë ndërmjet një numri të mallëve primesh procedurale që kanë hedhur dritë mbi ngjarjen. Vendosja e lëndës plasëse në banesën Ardian Kollozit, më datë 1 qershor 2013 në Vlorë. Julian Sinanaj deklaron, më thanë se duhet ta trëmbja, mora 7.500 euro. Eksplozivi i vendosur në derën e apartamentit të kreut të Partisë Demokratike në Vlorë, Ardian Kollozi, kishte si qëllim vetëm trëmbjen e tij, por jo vrasjen. Edhe kjo ngjarje, e ndodhur më 1 qershor të vitit të kaluar, ban firmën e vrasësit me pagesë Julian Sinanaj. Por, kësaj here, nuk ishte porositur për ta varë, por thjesht për ta trembur. Më thanë që të zgjilla një sasi të vogël tritoli për Kollozin, që mos të shkaktonte shumë dëme, por më theksuan që ai nuk duhej vrarë. Ka treguar Sinanaj para hetuesve. Ashtu si dhe në rastet e tjera, as për këtë ngjarje 32 vjeçari nuk ka qenë në dieni të motivit, por thjesht e kanë paguar, ai ka realizuar shpërthimin. Vendosja e lëndës plasëse në automjetin e prefektit të Vlorës, Besnik Dervishi, në datë 13 dhjetor 2013 në Tiranë. Julian Sinanaj drejton gishtin drejt Marion Mitros si porositës i lëndës eksplozive që u zbulua në makinën e prefektit të qarkut Vlorë, Besnik Dervishi. Sinanaj u ka rrëfyer hetuesve për këtë rast, se me Marion Mitron ka komunikuar përmes emailit dhe pasi e ka prodhuar minën me telekomand, ja ka dorëzuar 42 vjeçarit. Kjo min, këmgull Sinanaj, është pikërisht ajo që u zbulua në makinën e prefektit Dervishi.
Vendosja e lëndës eksplozive në motocikletën e pështetasit EB në rrugën Transballnike në Vlorë më datë 24 tetor 2013. Sërisht vendosja e lëndës eksplozive në automjetin e shtetasit EB në Vlorë në datë 31 gurë 2013. Pra, këto ishin disa nga krimet që Julian Sinane ka kryer në Shqipëri. Por çfarë ndodhi më pas? Një moment, Julian Sinanaj kishte humbur vigjilencën e tij. Ai u prangos, sigurisht, që një killer është trajnuar edhe për të ndenjur urt, por e dashur e tij jo. Ajo u thye dhe tregoi në polici vendbanimin e tij. Aty efektivët gjetën çdo lloj arme, mina, tritol e të tjerë, dhe sigurisht gjetën një blok shënimesh me 20 faqe. Aty ishte të shënuara emrat, të dhënat dhe çdo gjë mbi viktimat të tij. Ora e saktë e vdekjes, mënyra e eliminimit dhe foto e atyre. Banda e tritolit përbëhej nga 7 persona, ndër të cilët Julian Sinanaj, Kenis Mohillaj, Andon Mohillaj, Marion Mitro, Ndriçim Gjokona, Ilir Karçini, Albin Merxhaj. Mbas kapjes nga policia, Julian Sinanaj dënohet me 35 vjet burgim. Dënimi ishte i rëndë edhe për të pandehurit e tjerë. Ky grup u dënua nga gjykata e krimeve të rënda, e cila dha dënimet për 7 antarët e grupit kriminal të njohur si Banda e Tritolit. Dënimi më i rëndë ishte ai për të pandehurin Andon Mohillaj, i dënuar me burgim të përjetshëm, i cili më pas në 3 shkurt të vitit 2020 vdes në burgun e Peqinit. Gjykata dha dënimin me burg dhe për antarët e tjerë. Për antarët e tjerë janë dhënë ndërkohë 19 vjet burg për Marion Mitrun, 10 vjet për Kenis Mohillaj, 8 vjet për Albin Mexhaj dhe 5 vjet për Ilir Karçinin. Për të pandehurin Ndriçim Gjokonat, dënimi ka qenë 25 vjet burgim, por për shkak të bashkëpunimit me drejtsinë i është reduktuar me 8 vjet. To ishin disa detaje nga jeta e Julian Sinanaj, ose i ashtu quajtur ujku i vetmuar. Në qoftë se ju pëlqen videot tona, na bëni subscribe, like dhe komentoni mendimin tuaj.